Jemi rikthy tash prapë bashkë me mua e kom Blaze. Njerë mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Është hera jote e parë në WhatsApp. Po. Qysh po njesh? Shumë mirë. Unë po nina dhe ma mirë. Më vjen mirë që jena taku. Edhe për muzikën që e bëni shumë nice. Apo lodh është njerë, po duhet vetë mas pari. Valoj kapak. Më t'ka dhe drejt kapak. Kapak. Nuk është shumë, nuk është në regull, është. Bare që të me udhëtim pej deçanit në Prishtinë, më fthy, në Karo, që si t'javë shumë, ama për ndryshë mirë. Pa, ajtë se ofër së të një... Po, një dy orë. Dy orë, po. Po, ne, se në dy orë i kena me grupa. Ti e mësu në Zvizra, ti e ki rafë. Ja, po, atje është pak më ndryshë, por atje o dronë me zonë gjumi. Atje të mërojtë. Tu s'ka shonë me zonë gjumi. Man, e ke po projektin të fundet, Luft për Dinero. Po. Që është mërë ke puna luft, ti dhe deçanit, dhe shka vesh të luftu e burë. Da kene luftu, po aty po i bjen luft jo me armë, me sene, me dhune, me kësi, po po i bjen që po shko njëri të luftu për pare, dhe më thonë, për punë, për sene, kështu. Për bukën e gojës. O është një farë mënyrë luft, më thonë. Është një luft në vetë, aja. Qashtu. Që sa më përmirë është o muzikë? Blaze. Që 16 vjetë, bëjë muzikë, bëjmë bashkë me Arin, është aja artisti i dytë e shoki imë, se është po, me kompo. E ku është Ari sot? Ska mujtë me ardhë, se o konë një angazhumë me disa senet, i kena do projekte në të ardhëmen, që kena me i gjëru edhe spotet, edhe ajo kamerët është me ato senet, e unë e ku marrë këtë pjesë në intervista. Ti promotion është, ajo e punu e ndi, anë shumë nasi. Duk mi doka pak se atër problem pak. Ja, miri pas këtë do punë, super. Man, e ke po luft për dinero, ma mërmendja tekstin e këtu i keni shkru vetë? Po, na kujdesim vetë për tekstin. Kuptohet. Po ku i bëni këto incizimin audios, Zvicër i bojna, është aty aj Agimi, është Don Gjima, që të më thonë bon muzikë edhe prodhon shumë edhe artiste tjerë në tregë, shqiptarë. Për gjësi, atje e shkojmë i qizojmë kongë të tona, për ndryshe kemë edhe studion tonë personal, është të ju ndërtu për moment, të ju ndërtu me disa mjetet reja, Po sa e lypunë, atë duhet me bua akustikën e ato premjet, këza është një shkollë në vetë me bua studio. Po, veç kërta është aja kërtë kryet, aja atër është super. Atër e buhet nice. Atër e buhet nice. Man, bëdhme dhe pak për luft për dinero, ka je inspiru për luft për dinero, pëse luft për dinero? Sepse, tash na jetojnë në Zvicër, është një shtet i punës, aty përduhet njerë me hecë non-stop, zhvudzën asë një sekund më unalë, po i bjen asë një muj, asë një javë, për shemë, së najtë pa punë, asë se atërë më zanë, më thonë. E po duhet me luftu që aty më kara, du më thonë, titullin luft për dinero, përshtatë, është më thonë, se të luftu se ka njerë pak ma fëtirë, ka njerë ma letë, në Kosovë përmënoj njerë si në merë falë të nësenët. Qëtë përdu mundohet pak të kje punë e Zvicrës, se këtë jenë të thonë atë është mirë Evropa, është mirë Evropa, kështu, dalalalal. Qysh është halëzën e të vërtetën? Ta është mua në ku nuk bënë. Ta ma puna nësër punën, s'ki vakt mua në ku. Niveli është apet ma e lartë, anejlu, më thonë, Zvicrë, që i përket përgjësia, në gjithdo mënyrë, amo është duesh më punu, atje kur kush nuk t'jep diçka falë, dhe më thonë duesh më kujdesë për gjithdo sanë shtetë i punës mu ata me këqyrë hollë-hollë që është 800 vjetë shtetë si është, ku ka përparu krejt bota, krejt paret e botës jenë aty, dhe më thonë të sigurume në për banka, është shtetë i bankave për shemëll, dhe më thonë duhet me punu. Dhe me punu pa punë s'ka sa. Nuk mund është s'ka kur gjohet që janë. Bone s'punove të nge ki. Atërë, të më thonë zanë keqë, jetë, një vjetë aty. Po, me muzikë, të që po mirë është 16 vjetë. Po. Në 16 vjetë nuk jam bakë. Dhe të të është kështë një eksperiment. Ma shumë se gjysa jetës teme. Po, edhe qysh e shetja e kitë fështirë prej Zvicrës me ardhë këtu me sjellë projekte gjatë gjatë kohës, është këza një sfidë në vetë, do është në stop. A vjen me aeroplan me kërë? Me aeroplan. Shkaj për këtë ty në projekteve muzikore, dhe më thonë, që kena me aeroplan, se shko ma shpejt edhe hup ma pak kohë. Për shumë, kur kom poshim, kur vi për poshim, atër i hypi makines edhe... Po, se ki vakt. Kur vërës kom vakt, atër e marë ma qetë. E sa është e vështirë me luftu në këtë tregun tonë të muzikës? Është një luftë, është një farë
Është ashtu, është se jënë shumë, ka shumë artista, muzikanta, këngëtarë, këngëtara, duhet me jep këgja shumë për me mujt me të njofë njerëzit, na jena fillestarë në këtë tregë, edhe kem njetë me vazhdu, të më thonë, mos me elshu ka shpejtë. A keni bëvë na i plana i pregaditje, sa i përket muzikës thash këtë vitë? Tash planis vera, sezona, muzikës, mëndaj tash, a keni me bo diçka tjetër mas luft për dinero me një herë, apo keni me lanë këtë projekt për një afat ma tjetër? Kem projektin e dytë, ato e kena përfundu, ka marrë funda jo, kryme është, edhe spot është kryme, kena bo para 2 muaj në Prishtinë me Alban Selimajn, bashk. Me mes tjeti muajt ka me dalë tash. Më thonë, para 2 muje e keni kompletu? Po, i kena kry ato projekte, jënë edhe disa projekte tjera, në një, dykon një vjetë kena punu para se me publiku dishka, kena marrë kohë, kena bo disa kohë, nga to jenë krejt gati, vështë një ka një. Kur e keni bo luft për dinero? Luft për dinero, me t'kallzu drejt, ajo ide është bo para 2 vjetë. Po? Po, kena vazhdu, i kena bo do projekte qështu nuk kena dasht me hinë të rege me metë, më gutë, me bo stres për shemë se presin njerëzit që aty nësi jo pëlqenë, ata presin me pru edhe një projekt tjetër, dvesin, anek nej, a vëdine duhet me konë pak i përgadit. Ta që jena mësu qështu edhe në Zvicër më përgadit ma herët se për ndryshet ta mos në Zvizër. Po të nëzane për i botë, qërtu. Ta mos në Zvizër. Do me thonë që 2 vjetë ka dollë, po mre e keni bo luft për dinero. Po. 2 vjetë ka prit ki projekt për më publiku me një majtë, qëta është? Po, qëta është. Jo, me prit, jo. Nuk ka prit, i kena bo disa kongë, plani o kongë me këtë projekt me a fillu. Këtë projekt ka prit, që kë? Kur, po, kur nuk e kongë plani kur me publiku. Kena do është pak ma herët, po është arët koha që është, është arët puna. I arët koha me një maj. Po, që është kënë komentet e shosnis, komentet e njerëzve dhe ati projekte? Me të kalëzut drejt, shumica mund ka arë shumë pozitiv. Jo më krenu me feedback për njerëzve, të më thonë me komentet e tyre. Është pak diçka ndryshe. Tash nuk përdu me thonë që ma mira, ma keq, ndaj tjerve, po është muzika është pak ma ndryshe, për shemë. Me i krasu me tregin e sotëm si është me trap, për shemë, se ma shumë ka ardha jo, ajo stil, ajo mod. Kjo është ma shumë afro-trap, po apet po rinam në rap, në biznis, të më thonë, që kuja kena njësë për fillimit. Mirë, rezonon të akun shumë e forë. Edhe komendet kanë qenë të mira. Po. Ku e ke bo klipin? Klipin në Prishtinë. Në Prishtinë? Po. Dhe tëtë, audio në ke bo krejtë në Zvicër, këto ke ardhë me audio dhe ke bo klipin edhe këtë gjithë shka. A të ndjekim njëre kongën? Po. Edhe ma ndekë të jemi prapë në uazat, në bisedu pak për projekte të ardhshme, që i ke bo para 2 vjetë, garanta. Po, jaja është. E ndjekim luftë për dinero edhe këtë jemi prapë në uazat. Jemi rikëthy të ashtë brat, e pom kongë në luft për dinero, e pom edhe një super videoklip që keni nësak 5K apu? 6K. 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 Ka, du lë burë 6K. Po aji, qështu, i kena marrë ato, i kena, o do është me marrë jashtë të shtetit, ato linzat për kamera. Në Kosovë, në Shqipëni, jënë përdojrë ato 2 herë, qësh e di jo në me Albanin qësh patëm lafin, 2 herë me neve, që jënë përdojrë ato linzat. Wow! Përdojrën normalisht për filma, të Hollywoodit. Wow, dhe dhe një video me kvalitet 6K. Wow, bravo! Tash, njëra për nga drekëm për projektet arqme. Shkoj luft për dinero. Një super projekt, komente pozitive, kalzovë edhe vetë. Po tash pas luft për dinero, kur ka marrë projekt i rapës? Kur kene me publiku? Edhe 2 javë për dinero. Tash ma sakt vjetë në po. Edhe 2 javë. Pa e komunikon me sti edhe Arit? Arit, po. Ju dy në nështë bashk? Na jena një grupë bashk. Qashtu? E kemi formu Realize në 2017-ën. Te i në atë moment në këna bo muzikë, në kemi bo muzikë gjermonisht. Ndrejkë në Gjerman, në Zvicër. Po prap patëm dëshirë edhe gjithë mund e këm pas dëshirë me i kësidi shka shtetit tonë Kosovës. Apet si apet.
shqip me robovat. Tash shqip? Tash shqiptar koha. Mas dy ave kam marrë projekti ju i bashk. A keni me ndu përsham e bërë nëj bashkëpunim e nëj kënë në artist tonin? Ajo nuk është... Nuk thëm jo për, e, si zbohet. Mm-hmm. Po për moment jena koncentru me i bo disa projekte bashk, si grup. Në të ardhmen, kur përshtatet, me kënë përshtatet, tema, po personalisht në artistet. Blaze, përdu me të vetë pak, të na u bo një mani, u bo këgja e madhe ke puna e reperave, nuk folin dikush me tjetër, njën ashtu si klika, klika dhe tani e qojnë mirë, se qojnë mirë, whatever. Te, a ki kështu na i bif me na i kanë? Jo, nuk jam bif me as kanë, nuk ja... Heq, as të nasë në Gjermani, as ishkër ka? Në përgjësi, ka, po kena pas disa... Bifa me njerës, po nuk janë ato emnat në vaja, jenë konë personalisht aty ku jetojnë. Aha, do thore atë janë zvitë. Nuk janë ato, nuk lërsonë, nuk muet. A, nuk janë diçka big deal, kur gjo jo, ato? Se në përgjësi unë ja uroj suksesin, në gjithë kuj, kom qef me niku muzikë të mirë, jom krenar se ku ka përparu tregi shqiptar, te i tash, e nuk du mu prish me Nikon, për shembull pa i njoft hiç, ata unë më bë fjalë, nuk jam menaxhor, nuk edhe më bëni këngë mirë, edhe dorën i them sukses, bravo të kof, shumë po më pëlqen. Nuk jam njerëz që më vjen keq ose më vjen diçka rënd me ani, si është më mirë diçka, s'ka arrit diçka më shumë. E që aty besoj si është problemi të artistet, të artistet tjerë që ma shumë është puna i natit, pak ma shumë e... Nuk e dit ashtë, unë sëma si një, nuk e dit tjeshtë. Te më nëjës! Ej, mas dy ame ka marrë projekti i ri, që ka me pasë mrena ati projekti? Qëfar du me thoni ka me pasë aje projekti? Oshtë... titulli është Kino. Kino? Po, e përket shumë filmave që po i shojmë në kohë të sotit. Edhe që ato si përmenë e tjesë që po kanë bif me njën i tjetërin e po shumica po është me vetë mu po është edhe marketing. Shembol, na une muzikën e filliti du më thonë, muzikën kom, e boj pasion e kom, nuk e boj pejzorit. Që ato dojna pak me ndryshu, me e kalzu pak që shkon edhe ndryshe. Ideja është me fillit, me ndje. Po, me ndje. E jo ajo du me bo për shak marketingot ose për diçka kështo. Ja, ja. Po, është normal, është edhe pak, si shëka showbizi, rap business, si shëka, është pak show, apo din, pa, kuptua, është edhe pak entertainment, po, prap, mundohem sa ma shumë në jetë real me konë, vërtet që shena. Mas dy ove, na e prezim Kinon. Kismet. Kinon, Kino. Me bo, pëse s'pepon premierën e kongës në kinema, është ku në kinema dhe me e kështë njerëzit. Ja, alo, është herët për këtë samë, ajo në të kone arshme ndoshtë. Jo, është pa bashkë një ide për marketing. Shumë ide fort, është, po jo, për moment, zdi shka ku marrë vesh ma herët, se ka me bo dikush në qatë trejtim dhe shka, po nuk ka më bjenë mantë që tash. Po, ha? Po, marrë vesh të shka, do me thonë, është dikush eksistën që ka bëhet punë. Po, ha? E jo, s'pë deshojnë. Po, po. E të deshojnë, nëse e bënë dikush, hajde të hajnë, po. Po, dhe. Blaze, fajnë birë që më qëmanë, po, zotë.